Kryetari i LSDM-s rën Zaev në konferencën e sotme për shtyp pas mbajtjes së seancës konstituive në kuvend, bëri të ditur se që nga dita e sotme, partia që përfaqëson ai do të nisë bisedimet për formimin e qeverisë së re. Prej sot nisin bisedimet për mandat të ri 4 vjeçar të plot me shumicë stabile në kuvend. Do të bisedojmë me të gjithë për qeveri për të gjithë, tha mes të tjera Zaev. Kryelidhja Socialdemokrate të Maqedonisë Zaev në konferencë gjithashtu përmendi disa nga prioritetet që si do të diskutohen gjatë bisedimeve për formimin e qeverisë së re. Vëmendje të posaçme do të kemi tek pastrimi i gjyqësorit dhe në verifikimin e parave dhe kapitalit tek secili funksionar. Ekologji do të jetë një nga temat serioze. Duhet të përgatitemi për reforma serioze në administratën publike. Flasim për numër më të vogël të ministrave dhe për racionalizëm të shërbimeve publike, tha Zaev. I pyetur për numrin e ministrive, Zaev tha se kryesisht bëhet fjalë për ministrat paresor. Ministrat paresor që janë deri në fund ministra paresor do të largohen. Kjo do të thotë se ministrat që janë paresor por janë nga sektori për punë evropiane dhe zëvendës kryeministra për çështje ekonomike do të mbeten, të tjerët do të largohen, tha mes tiraj Zaev. Do të dëgjojmë ofertat dhe mendimet të gjitha partive politike dhe në bazë të asaj do të vendosim se si do të bisedojmë. Tha kryelës dhe më Zoran Zaev në konferencën e sotme për shtyp pas përfundimit të seancës konstituive të kuvendit. Qytetarët kanë nevojë për qasje serioze, kryeministër që do të përqendrohet në punë dhe jo për mbushje të kalkulimeve politike dhe çfarë do agjenda tjera, tha Zaev. Rreth kërkesës për kryeministrin shqiptar, Zaev tha: Nuk kemi pasur paragjykime për përkatësi për çfarë do lloj kandidati, për cilin do funksion në shtet. Por gjithsesi duhet posedoj numra për kryeministër. Me 15 deputet nuk fitohet kryeministri, tha Zaev.